pa deklaruar, për gjithë. Sakt. Në dhote tashi, do thotë këtu duhesh me prit gjithka i racionale veç për votë, do thotë për me i fitu votët, se cili që është politikisht është legitime, por është problem me racionalizu në kuptim të interesit Kosovës. Tashi, mund të shkojnë... Një qështje, arsua, pse po tentoj tri pak ma shumë në këtë tim, me ju këthuju dhe njëherë asaj që Sarrazin deklaroj. Kur ishte këtu, edhe më pas u konfirmu nga zyrtar të kabinetit Kurtit, të cilë than, kemi qenë dakord që përfacimin cefta të ngritet prej unë mikut në Kosovë me fusnot, me asterisk. Mirë po, më pas është kërku të qenit barabart. Nëse vazhdojnë qëto dilema, që është përfacohet Kosova ndërkomtarisht, a rezikon mu degradu dhe kjo që është fitu dheri tash? Po pra, si nuk rezikon, pas një diskutim. Sepse... Asterisku u këtu në diskutim, këtu në ditëve bëll mendoj që e për cili edhe s'ka qenë tim. Po jo, ironia është që këta i kanë akuzu tjertë për asteriks. Problemi është që ti e thush mendimin dhe ti dush me i besu se kur ti thush shaleat s'ka logik ti me pos frikë që të shtinë në një proces që ti dëmtohësh nëse vesh pëjthue, nëse vesh pëjthue, alat, po flatë gjithmon, pas asoj që është publike. Sigurisht që rezikon, përshkak se proceset nuk mundëm ne me i nalë këtu. Proceset që zhvillohë në rajon, proceset euroatlantike, sigurisht, ekonomike, politike dhe tjera, ne mund të zvarrisim, mund të vështërsojmë, por gjithmon në dëmë të pozicionit tonë, rajonal këtu si një prej aktërme dhe tutje dhe thotë në raport me konfiguracionet e aleatëve tonë në botë. Prandaj, unë është e pakuptushme në qofë se ti insiston në pozicionin jo potë deklarime në State Department, ishte arsvetimi, se të është me dhonë arsvetimi, për shamë, për ishte fjona për kufizime, në trektim, në sërvit lojnë kufizime. Gjithë shka, gjithë vendim, por je në një proces dialogë, se nësi e me Macedonë, se me Macedonë edhe me Shqipniju, ke pasa problemi të kemë me trekti. Vazhdimisht. Vazhdimisht. Me Shqipërinë kemi lisën për 10 janë marveshjeve të dy qeverive që si zbatojmë. Por ajo ka kuptim tjetër, do në thot, ajo ka kontekst të shikë. Këto procese duhet me i kuptu, do në thot, gjithmonë ndjeshmërinë e tyre në raport me aladën me bo hapa të caktuar, mësë sepse po, pra po e them, këto që në arritë, marveshët që në arritë, vitin e kaluar. Ato vetëm qmimi ty në rritët, sa ma shumë të vazhdojmë ne, në thot me veprimet një ashme, ma shumë rritët të... Lajqa ke deklarojnë, Dubrovnik, që të dyja palve ua kemi shpjegu me ko, që marveshja mund të mos në nëshkruhet mirë, po nëse na ua themi që marveshja zyrtarizohet, me deklarimin e përfaqësuesit të lartë të BE-s, atër në bazë konventës vjenës marveshja vlenë, që i vjenë... Ajo ka qenë atërë ditur, për din me kemi së duhet... I vjenë që veqë kemi shagit një vjetë këtë punë. Vetëm e zvarit kotë, atër pra po e thëmë përkëthejmë të beketi. Duk e pritur, do të... është kërëcija pritjes dhe është qmim, do të e humë ti, nuk është vizon mundësit të caktume të cilat më pas taj nuk japën, që këtu nga do jemë, do shini, që si do rritët pesha specifike qmimi i Kosovës. Ma herët thatë që do duhet kështë reagim prej